Kam zgjua Albin një 5-6 herë se griste shumë. Ndjeje që griste. Çfarë sot? Ente më duket. Ente, prente, shto. Ka shumë këj prajnë, ka dit. 4 dit janë, 3, 4. E interesat, po. I mbushëm të 20-at në këtu, më. Se di, i bëm? Në 13 këna e. I bëm 20-at. 13-23? Mbrëm darë kurash me fjetë më këtu më nëna. Pse, kusht të preku? Hmm? U preke me në gjithë? Jo, s'kisha si lidhë. Jo, vetë, vetë. Nëna është gjithë? Mama jem. E ke? Akoma jo? Ka 3 muaj që më ka vdekë. 3 muaj? Ngushëllime. Një nga arsyet që hyra ishte... Ngushëllime. Rosh. Më kujtu më rëmë edhe... E nuk ka... Sa vjetë që ku? 87. Sa? 87. Asë nuk ka vujtë, asë ka bërë, asë i gjenë. Iku pan pa? Në kam të veta. Nga pleqëria? Pa. Iku e lumëtur? E lumëtur. Super lumëtur. Me njerës plot, me një për mes. Super lumëtur. Tre mujë shumë apë. Një orë parë se të ndodhë, i thash atyre dhe jepni një këshu, një adrenalin e gjithë që se duhet, se duhet ata e bon, edhe ajo ishte këshu, edhe hyra mërën, hyra bashkë me Suelen e me gocën. Tha mu, që më rëzit ishte një? Qëke edhe ja, do rrje dhe një orë dhe do ikim. E dinte? Jo, do ikim për shpi. Se vdishë në spital? Për vdishë. Aty në reanimacion. Reanimacion. I e ta këshu është gazi? Po pra po sa e të mërshme ishte. E të mërshme është, nëna si do mos që a thu. Ti jemi si në kjerë me babajnë e kam vujtë, se vujtë e 7 mujtë, po nuk e kam djera. Këshu. Kër shkoja, se shkoja shpesë, se e kam babajnë e tjeda, kër shkoja ti e prejkesha, po jo me mëmanë. Nënëre, nënë, nuk thot më goja nënë, di që do më thënë apo jo? Që ta kesh, do më thënë, keshën me fatë, je me fatë, që e ke pasur ka gjatë. Edhe gjithë jetë me mu. O, shqipësie, si kalonë. E ke majtë shpi? Po, po. Bravo të qoftë. Edhe më tha mu 10 ora parë se të ndonë. Urata pas nga jo. Kotë, dhe ikë shanë vlorë, i thashtë vesë mërë që mu dhe ikë me rejnë, i thashtë se unë po rriqik me këte semak. Ka qeve me bo mua betë. Kina bo 10 orë mua betë. Po si su lodhë shumë unë, se unë e jarë i them që e mirë tani. Ika, se lodhë shumë. Futja gjungët se po ashtu. Asa jo, asu. Po e ndje në robin. Kujtë gjungët. Do dhe njëra që ditë shumë. Kujtë gjungët. Edhe më thotë mu du të them bedhe një gjatë, asë si djetë. Që kështë e mirë burë. Po ikë me ti i dorosë sa shqipon e edhe më thamë, du të themi gjithë, du të ajqë me ragun. Ha, i të shumë. Kam qenë me lungë të rëmë botë që të kam pas djakë. Sa me? E të adishme, dhe. E ndje në robë, gazi. Qaj, liroë. Liroë. Kur s'kam qenë jetë në tijë? E dhe për ata. E pas këtë freskët? Pa, kam dhe. Në prëna jyre. Pas këtë fresk. E di që më kanë të dhurë mua një natë për e se të bëtisë të imat? Unë sa kësha mushur në prill, 18, a i raj hemorajgjia dhe ka nejtë 14 ditë në spital, në berat. Një natë për e se të vdiste, atër ka qenë kohë shumë e vështirë, sepse i rëmbenin cupat nga shpia dhe i qonin rrugve. Që qërë shenjë është? Dhe mbyllëshin shumë shpejt vajzat. Një natë për e se të gjiste i matë, si kali në lëmë vijaure, vërda, e shqetsuar nga policane i në Berat, u ka më thënë kushurimve, më qonë në spital. Dhe më ka ndodhë një aksident me këta të fortës. Ashtu, në? Po. Zoti është i matë, dhe ka shqiptu.
Po babi ditën tjetër iku, do të them ndjesia. A të mash? Po, i ndjen robi gjëra. Gazi e gati për këtë sfidë të madhe. Po, po. Në kemi ftohtë. Faleminderit që ndave me mua, e vlerësoj shumë. Forca. Në kemi? Jo, ja, unë. Sa fëmijë jeni gazin? Jeni tres. Po, ti je i madhi i vogël i mes? Madhi. I madhi? Po, si i kishte emrin nëna? Sofia. Sofi? Sa emri bukur. Emri bukur? Emër shumë i bukur. Dhe ka qenë shumë e bukur. Emër zonje. Sa e bukur ka qenë? Po. Ka qenë balerin, ka qenë shumë. Balerin? Qa të më? Po, babi, qëfar profesion e kishtë? E ka qenë ingjenier, po, ka qenë... Ingjenier? Po. Jo, zemër. Ka qenë dhe shumë këshu... E ka qenë fantastik. O, ka qenë, unë e kam, po nuk e gjiku i kam, se i kam bledhur gjërat. Shkodran jemi gjiku i kam. Po, shkodran. Por, nana? Korçare. Po, thënë, gjusëm korçare, gjusëm shkodran. Po, ti lindur vetë në Tiran. Tiran, Tiran. Po, dhe baba im lindë Tiran, edhe gjyshi im lindë Tiran. Vetëm origjina. Origjina, po, goxha e fort, se e kemi mbajt. Babademës me tre brezë. Tiranës, po. Katër brezë e kemi. Katër brezë. Shumë e gjyshe. Shë që